Gjorgja Meloni, bashkë me kabinetin e saj qeveritar, e ka dhënë betimin si kryeministre e Italis. Kjo është Kryeministria e parë grua e Italis, si dhe Kryeministria e parë e ekstremit të djaftë që nga lufta e dytë botrore. Meloni, lidere e partis vëlezrit e Italis, fitoj në zgjedjet e muaj të kaluar si pjes e koalicionit me Forza Italia të ishkryeministrit Silvio Berlusconi dhe lidhjen e Mateo Salvinit. Republika, di osservare lealmente la Costituzione e le leggi. Deri sa krye e herë e Italis ka premtuar për krahje për Ukrainën, antari tjetër koalicionit, ish krye ministri Berlusconi, e ka fajsuar Kievin për pushtimin e Rus, e madje ka zbuluar se ka shkëmbyer dhurata dhe letra të këndshme me mikun e tij të vjetër, presidentin rus Vladimir Putin. Kabineti i Kryeministrës përbëhet nga 24 ministra, ndërsa 6 prej tyre do të udhiqen nga gratë. Meloni, kreun e lidhjes, parti së djath, Mateo Salvini, e ka emëruar si zëvenës kryeminister dhe minister të infrastrukturës, ndërsa Antonio Tajani, nga forca Italia e Berlusconit, si minister të jashtëm. Qeveria e Melonit e 12 vjeta në këtë shekull zëvendëson qeverin e unitetit komtar të Mario Dragit i shkreut të Bankës Qendrore Evropiane, i cili u emrua si Kryeministrë Italis në shkurt të vitit të kaluar.